Armando Broja ndodhet në Amerikë me Burnley për fazën përgatitore. Më 11 korrik, ora 1:30 pas mesnate, u luajt miqësoria mes Cincinnati't dhe Burnley't. Fakt është se Broja nuk ndodhej as në stol. Plot 25 lojtar ishin në dispozicion të trajnerit Mike Jackson, që drejtoi sfidën e fundit si trajner i përkohshëm. Për Burnley tashmë ka nisur epoka e re. Klubi prezantoi Nicky Hayen, që firmosi kontratë deri në vitin 2029. Fati i Brojës duket larg klubit anglez. Vetëm trajneri i ri mund të sjellë ndryshimin, pasi ishte Scott Parker, që më parë e nxori jashtë planeve. Ernest Muçi u kthyer pak ditë më parë në transferimin më të shtrenjtë në historinë e Trabzonsporit, por zyrtarisht ai nuk është më transferimi më i shtrenjtë në histori. Klubi turk ka zyrtarizuar afrimin e Aral Şimşir nga Midland për 13 milionë euro, duke vendosur një rekord të ri në merkato me klubit turk. Deri tani vendin e parë mbante sulmuesi shqiptar, operacioni të cilit të kushtoi Trabzonsporit rreth 10 milionë euro në total, duke përfshirë pagesën fillestare të huazimit, vlerjen përfundimtare dhe bonuset e parashikuara në marrëveshje mes klubit të tij aktual dhe Beshiktasit, ish skuadrës në e cila Muçi u largua. Me transferimin e Şimşir, Muçi zbret në vendin e dytë në listën e blerjeve më të shtrenjta të historisë së klubit. Futbollisti 24 vjeçar firmosi një kontratë 4 vjeçare me Trabzonsporin, ndërsa klubi turk do t'i paguajë Midlandit 13 milionë euro në 7 këste, duke i garantuar gjithashtu skuadrës daneze 15% të fitimit nga një shitje e mundshme në të ardhmen. Sa kaq Muçi tashmë pret fillimin e sezonit të ri dhe javët në marrështim mund të ketë dhe një vendim përfundimtar për të ardhmen e tij, nëse do të jetë me Trabzonsporin apo do të largohet këtë verë. Klubi Sivasporit po zihet në këto ditë pasi pret të zhvillohen zgjedhjet për të caktuar presidentin dhe drejtuesit e rinj, por presidenti aktual i klubit Burakos Çoban është gati që të vazhdojë të qëndrojë në drejtim dhe një pjesë të fushatës e ka bazuar te premtimi se Rej Manaj do të vazhdojë të jetë pjesë e klubit. Sulmuesi mendoi se do të largohej në fund të këtij sezoni, meqenëse nuk arriti të kthehej me Sivasporin në elitën e futbollit turk, por ai ka nisur stërvitjet me klubin e kategorisë 2 turke dhe Çoban në mënyrë të papritur, ka zbuluar arsye sepse Manaj nuk e shet arsyeshme për momentin të lëviz nga ky klub. Rej Manaj pret të bëhet baba pas 3 muajsh. Ai dëshiron që fëmia e tij të lindë në Sivas, Taus Çoban, i cili insiston se kjo është për shkak të lidhjes së fortë që sulmuesi kombëtares ka krijuar me Sivasin. Duhet kujtuar se Manaj ka marrë oferta nga disa klube të Superligës turke, por kjo deklaratë e drejtuesit të Sivasporit mund të jetë arsyeja pse ai për momentin i ka refuzuar të gjitha. Luis Hasa pritet të jetë një nga largimet e Napolit. Risia e kombëtares për ndeshjet e qershorit është shfaqur së fundmi në radarin e Frozinones. Ishte eksperti i merkatos Gianluca Di Marzio që dha komentin e tij: "Nuk do të ketë shumë nënshkrime, shumë do të varet në largimet e Napolit sepse ka një skuadër shumë të madhe. Mana po punon për të përfunduar disa largime. Drejtori sportiv po flet me Schalken për Lindstrom dhe me Frozinonen për Hasan. Frozinone është pjesë e Serie A, për Hasan do të ishte po ashtu e mirë pasi do të vinte pikërisht pas rikthimit të Frozinones në elitën e futbollit italian." E ardhmja Steven Shpendit vazhdon të mbetet e hapur në këtë merkato vere, megjithatë në shtator mund të bëhet realitet ëndra e tij. Sulmuesi shqiptar i Empolit po monitorohet në disa skuadra italiane, ndërsa pista që do të çonte te Padova është ftohur ndjeshëm. Kjo ka bërë që klubet të tjera të futen në garë për 22 vjeçarin, me Frosinone, Avellino dhe Cagliari që kanë shfaqur interes për shërbimet e tij, teksa javët në vazhdim pritet të sjellin zhvillime. Frosinone vazhdon të kërkojë një sulmues për sezonin e ri dhe mes profileve të vlerësuara nga drejtuesit e klubit është dhe Steven Shpendi. Sipas raportimeve nga Italia, interesi verde bluve është konkret pasi sulmuesi i Empolit vlerësohet për cilësitë teknike, potencialin e zhvillimit dhe aftësinë për të luajtur në disa role të repartit ofensiv. Megjithatë, operacioni nuk konsiderohet i lehtë. Mes kërkesave ekonomike të Empolit të ofertës së Frozinones ekziston ende një diferencë dhe negociatat nuk kanë hyrë në fazën vendimtare. Pavarësisht kësaj, kontaktet vazhdojnë dhe situata mbetet për të ndjekur. Avellino. Ndërkohë edhe Avellino ka shfaqur interes për Shpendin. Sipas mediave italiane, klubi ka kërkuar informacione për sulmuesin shqiptar, duke përfituar dhe nga ngadalësimi i negociatave mes Empolit të Padovës. Kalimi i mundshëm i Shpendit të Padova që për një periudhë u konsiderua një opsion konkret,
ka humbur ritëm dhe aktualisht rrezikon të mos realizohet. Kjo ka hapur derën për skuadrat të tjera që synojnë të përfitojnë nga situata. Cagliari në pritje. Në raportimin e fundit të mediave italiane, emri Shpendit përmendet dhe mes lojtarëve të Empolit që po të rrejshin vëmendje në merkato, edhe pse fokusi kryesor i Cagliarit të mbetet mbrojtësi Gabriele Guarino, klubi sarд ka ndjekur me interes dhe situatën e sulmuesit shqiptar. Empoli pritet të jetë një nga skuadrat më aktive në javët e ardhshme pasi disa futbollistë të tij kanë zgjuar interes në treg. Për Shpendin gara mbetet e hapur dhe mbetet për të parë nëse Frosinone, Avellino apo Cagliari do ta konkretizojnë interesimin me një ofertë gjyqtare. Kombëtarja. Ndërkohë zhvillimet pozitive në karrierën e Steven Shpendit po ndiqen nga afër dhe nga kombëtarja shqiptare, Panorama Sport ka mësuar nga burime pranë FSHF-s se sulmuesi është një nga lojtarët që po vëzhgohet me shumë interes nga trajneri Maran, ndërsa një ftesë për grumbullimin e muajit shtator shihet si një mundësi reale. Nëse kjo ndodh, do të ishte hera parë që binjakët Steven dhe Christian Shpendi do të grumbulloheshin së bashku me kombëtaren A, pasi më herët fanellën kuqezi e ka veshur vetëm Christiani. Nedim Bajrami e ka nisur në mënyrën më të mirë fazën përgatitore me Rangers. Mesfushori kombëtarët shqiptarë ishte një nga autorët e golave në ndeshjen miqësore të zhvilluar ndaj Raith Rovers, duke dhënë sinjale pozitive në fillim të përgatitjeve për sezonin e ri. Skuadra e Rangersit arriti të merrte një fitore të thellë me rezultatin 5-1. Trajneri Derek McInnes i dha minuta Bajramit në pjesën e dytë të takimit, ku shqiptari u aktivizuar si zvendësues për të gjetur rrugën e rrjetës duke vullosur paraqitjen pindëse të Rangers në testin e parë të verës. Ndeshja shërbeu kryesisht si një provë për stafin teknik, i cili po vlerëson gjendjen e futbollistëve në ditët e para të fazës përgatitore. Rangers vazhdon të mos e ketë të plot skuadrën pasi disa lojtarë ende nuk janë rikthyer nga pushimet pas angazhimeve në Kupën e Botës 2026, ndërsa drejtuesit po punojnë edhe për afrime të reja në merkato. Sipas mediave skoceze, reparti mes fushës konsiderohet aktualisht zona më e kompletuar e skuadrës së Makines, ku bën pjesë dhe Bajrami, kështu që në merkaton e verës mund të mendohen dhe largimin e të repart. Erblin Osmani do të nënshkruaj kontratën e parë si profesionist me Bayern Munich. Kozgjatja e saj pritet të jetë 3 vjeçare, ndërsa për Osmanin është moment historik. 17 vjeçari që luan me moshat e Gjermanisë ka debutuar tek ekipi i parë i Bayernit. Pas firmës me bavarezët, do të vazhdojë të stërvitet rregullisht në urdhrat e trajnerit kompani. Po ashtu do të jap kontributin e tij tek ekipi U19. Erblin Osmani pritet të nënshkruaj shumë shpejt kontratën e tij të parë si profesionist me Bayern Munich. Negociatat janë në fazë shumë të avancuar dhe marrëveshja është pranë finalizimit. Kontrata parashikohet të jetë e vlefshme deri në vitin 2029. Mesfushori defensiv 17 vjeçar do të luajë kryesisht me ekipin U19 gjatë sezonit të ri, por gjithashtu do të stërvitet rregullisht me ekipin e parë, shkruan Kerry Hau në Gjermani, por Sky Sport Germany. Kujtojmë se Osmani deri tani është pritur vetëm nga Federata e Futbollit të Kosovës. Mundësia për të luajtur me kombëtaren shqiptare ekziston. Mirlim Daku ishte një nga protagonistët e stërvitjes së hapur që Rubin Kazan zhvilloi për tifozët me sulmuesi shqiptar që doroi vëmendjen si në fush, ashtu edhe pas përfundimit të seancës. Daku ishte në humor gjatë stërvitjes duke bërë shaka, duke krijuar një atmosferë pozitive. Një nga momentet më të veçanta u regjistruar në fund të aktivitetit, kur një djalë i vogël, pasi takoi sulmuesin e kombëtarit shqiptare, telefonoi nënën e tij dhe tha me entuziazëm: "Mami, e pe Dakun, është shumë i madh." Duke ju referuar fizikut të 27 vjeçarit, stërvitja e hapur konfirmoi edhe një herë popularitetin që Daku gëzonte tifozët e Rubin Kazanit në prag të sezonit të ri. Sa i përket aspektit sportiv, Daku është një emër i nxehtë në futbollin rus, duke qenë se shpeshherë ka qenë në qendër të merkatos dhe është kërkuar si nga Zeniti, ashtu edhe nga klubet të tjera, përfshirë dhe Lokomotivën e Moskës apo edhe klube të tjera nga Gjermania. Ylber Ramazani ka dhënë lëmë të mirë në klubit të Lecces në Serie A dhe është transferuar në Turqi në radhët e klubit të Çorum, i sapo ngjitur në elitën e këtij vendi. Për shumë kënd ky duke si një hap të rritikut, jo dhe aq i rëndësishëm për mesfushorin pasi linte një kampionat elitar ku kishte një rol protagonisti për të zgjedhur një klub jo të dorës së parë në kampionatin turk, por për Ramadanin kjo është një mundësi e artë për të siguruar fitime maramëndse në krahasim me çfarë ka siguruar deri tani gjatë karrierës së tij.
Mediat italiane kanë zbuluar se Ramadani do të profitojë një rrogë neto për 1.5 milion eurosh në vit te klubi Çorum, me të cilin ka nënshkruar për 2 vite, me opsion rinovimin edhe për një të tretë. Kjo është një arritje ndjeshme thuajse dyfishi në krahasim me çfarë përfitonte te Lecce dhe shpjegohet se ka qenë arsyeja kryesore pse Ramadani insistoi te klubi që ta linte të largohej, edhe pse kishte një tjetër vit kontratë me të. Mendon Berisha kaloi një sezon me shumë vështirësi në Serie A pikërisht atëherë kur tukej se mesfushori do të kishte sezonin e jetës dhe konsiderohej si lider i Lecces, mes dëshirës për rilindje dhe një mundësie të madhe për të treguar vlerat e tij. Berisha shihet si një nga lojtarët më interesantë të Lecces për sezonin 2026-2027. Mesfushori shqiptar ka kaluar 2 vite të vështira për shkak të dëmtimeve muskulore, por cilësitë e tij teknike dhe paraqitjet që ka bërë kur ka qenë në dispozicion kanë bindur klubin italian se ai mund të jetë një nga përforcimet më të rëndësishme të verës. Lecce mund të ketë gjetur përforcimin e parë për sezonin e ri pa pasur nevojë të ndërhyjë në merkato. Emri është ai me Don Berishës, mesfushori shqiptar që tashmë është pjesë e projektit Berdekuq, por që kërkon një rikthim të plot pas një periudhe të komplikuar me dëmtime. Futbollisti 23 vjeçar ka kaluar 2 sezone në elitën italiane ku talenti i tij është shfaqur disa herë, por vazhdimësia ka qenë problemi kryesor. Dëmtimet muskulore kanë penguar të jap maksimumin dhe ta shfaq potencialin e plot. Megjithatë, kur ka qenë në gjendje optimale, Berisha ka treguar se është një nga lojtarët me më shumë teknik dhe kreativitet në organikën e Lecces. Sezoni i fundit dukej se do të ishte ai i shpërfimit për shqiptarin. Trajneri Eusebio Di Francesco i kishte besuar një rol të rëndësishëm duke i dhënë çelësat e repartit ofensiv dhe duke përdorur shpesh në pozicionet mes fushës dhe sulmit. Berisha e nisi kampionatin me shumë besim duke qenë protagonist me gole dhe asist, por një dëmtim në ndeshjen Lecce-Pisa në dhjetor 2025 ndryshoi gjithçka. Në minutën e 11 asaj sfide mesfushori u detyrua të largohej nga fusha për shkak të një problemi në kofsh. Rikuperimi rezultoi më i gjatë se pritej dhe kur rikthimi dukej pranë, një tjetër dëmtim në muskulin femoral e mbylli përfundimisht sezonin e tij. Pavarësisht kësaj, statistikat e tij tregojnë ndikimin që kishte pasur në pak kohë. Në sezonin 2025-2026, Berisha regjistroi 13 paraqitje në Serie A, 12 prej tyre si titular, duke luajtur 881 minuta, e i shënoi 2 gole dhe dha 3 asist. Goli i parë në elitën italiane erdhi ndaj Udinezes më 25 tetor 2025, ndërsa një tjetër rrjet shumë e rëndësishme u realizua ndaj Fiorentinës në një fitore që i dha Lecces 3 pikë të çmuara. Gjithashtu ai ishte protagonist të ndeshjes ndaj Bolonjës, ku dhuroi asistin për golin e barazimit në fund të takimit, ndërsa ndaj Torinos dha 2 pasime vendimtare për golat e Koulibaly dhe Banda. Por dëmtimet nuk ishin një problem vetëm në sezonin e fundit. Edhe në vitin e parë të tij të plot në Serie A 2024-2025, Berisha pati disa probleme fizike që e kufizuan. I luajti 17 ndeshje në kampionat, 7 prej tyre si titullar, duke regjistruar dhe një asist në fitoren ndaj Monzës. Debutimi i tij në Serie A kishte ardhur më 25 shkurt 2024 në ndeshjen Lecce-Inter, kur trajneri Roberto Taversa aktivizoi në minutat e fundit. Më pas ai fitoi më shumë hapësira dhe arriti të luante dhe si titular ndaj skuadrave të mëdha si Atalanta dhe Napoli. Rruga e Berishës te Lecce nisi në shkurtin e vitit 2022, kur klubi italian e transferoi nga Young Boys dhe e përfshiu fillimisht në ekipin Primavera. Aty shqiptari u rrit me shpejtësi dhe u bë një nga protagonistët kryesor të skuadrës që fitoi titullin kampion të Italisë për të rinj në sezonin 2022-2023. Në atë edicion Berisha zhvilloi 34 ndeshje, shënoi 10 gola dhe dha 4 asist, duke bindur klubin se kishte përpara një lojtar me potencial për ekipin e parë. Performancat e tij hapun gjithashtu derën kombëtarëve shqiptare, ku ai tashmë është pjesë e grupit të lojtarëve të përzgjedhur. Largimi i Ylber Ramadanit gjatë kësaj vere ka krijuar një boshllëk në mesfushën e Lecces, por njëkohësisht ka hapur mundësi të reja për lojtarët që janë aktualisht në skuadër. Trajneri Di Francesco do të vlerësojë gjatë fazës përgatitore alternativa që ka në dispozicion dhe Berisha është një nga emrat që pritet të marrë një rol të rëndësishëm. Nëse arrin të lërë pas problemet fizike dhe të jetë disponueshëm gjatë gjithë sezonit, Berisha mund të kthehet në një nga lojtarët më të rëndësishëm të Lecces. Klubi italian shpreson që sezoni 2026-2027 të jetë viti i rikthimit të tij të madh. Edhe vetë futbollisti kërkon të tregojë se dëmtimet janë vetëm një kapitull i kaluar dhe se ai ka ende shumë për të dhënë në Serie A dhe me fanellën e kombëtarëve shqiptare.
Akordi është arritur me Caglierin. Atalanta transferon Gianluca Gaetanon për 12 milion euro dhe 2 milion të tjera që do të përfshihen në bonuse. Largimi i mësueshorit nga Cagliari bën që emri Christian Aslani të qarkullojë sërish. Ky fundit shikohet si alternativë për të zvendësuar pikërisht Gaetanon. Atalanta kërkonte 18 milion euro për Gaetanon, por klubi tjetër i Serie A doli ta mbyllë me sukses negociatën. Ky është dhe transferimi i parë i Mercatos së verës, ndërsa testet miqësore priten nesër. Aslani duhet të largohet nga Interi. Zikaltrit po presin ofertën më të mirë, ndërsa Turqia dhe Arabia Saudite janë përmendur po ashtu si destinacione të mundshme.